Keç kuptu kjo se... Po jam rëzë si thash as prostitut, as mut, as sen si thash o burë. Tamon, që të sajë? Sen si thash, thash, ta përdo me forë, thash ki me kona me forë, dole pita cigarën, hina mrenda i thash, hajde me forë, thako me kona me forë, unisa të kështu thash, okej, okay, është të pritë tjetëri thash me forë. Ka që o burë? Në regu. Ajo që shë merë, se dhe ajo vetë thot, tjerë që shë marin, unë ashtu, unë e kështu. Po edhe ajo është i hajmer, është kështu, apo dokën e unë e kështu, edhe pëse nuk e thash. Tamon, kështu, se kështu, kështu fjallë e rëndë, kjo kur zhjo. Deri gje, jo kështu, po më ofendoj, jo kështu, sa del, jep në krat. Okej, ta jep rasti me folës, në bëti shka musë, ma bërë me i nati, kur gjo, jo tipo, kur ku shi hiqi. Jo ajo, mo. Jo ajo, se sështë e para që des për to, asë që mi pare që des ajo për mu. Ka që burë? Jo, më bjen me një pozit që deri që e ka ofendu, shë si ka thonë, sot qotë kishë pëti, e bërë me si me inatë pëti, okej, ta jep mundësi me folë e diçka, asë nuk qërë e zoja sen. E di, valla, që të sojë. Edhe dashni që e kom pat, pëtë që tone. Si ishë, më përsu më interesoni e që burë, qërë në ta me dashni me krejtë. Mos i marë, që të sojë. Po jo mërë e burë, jo pëse... Ane, sosh, në regull e në. Sosh e që e njof. Ske bu, ske bu. Sosh e që e njof, o burë. Me që këtë fjallë, so kur gjo kjo fjallë. Desa që co si ta ata, nuk është kur gjo. O, mërë, s'me në njës për si ta ata, se që o burë foli me kona do. Me një qënë ju ga foli, o, mërë gim. Me një qënë foli, mos e merë ti që shpëdon. O, bak, uli njërë, bak. Po jo mërë se si uli o burë, se si uli. Që kjo temë të diskutu si shpesë se nime pi morin fjallë. Po jo mërë burë se jo. Bjen provokim të dërkujnë atane. Qohet me mu kohë hatë, kishe. Se pi keq kuptojnë fjallë. Pu, pa momentin ose ti, ose Kasioti që mu fendonë, shti me thonë Kasioti mas do ditve. A ka mundësi me folë unë e ti? Po ku shje ti me folë e mu kurse deri që më ke ofendu? Ku shje, po staj për rastin. Se të bin kohë, dite për dit bi, dhe sa ti mil teshët. Dite për dit. Ku me tra. Shembol. E ta ne po lip ti së qarim ose me folë. Pa. Mi dhonë mundësi, po jepi mërë kone dush mundësit. Kona dush jepi, o burë, kona dush jepi. Ku në du Shqipi, atë dashni që e pata në mut e papsha. Që e koma dashni për ato. Që të sajë. Musë nërvoza, po valla, marë vetën. Pak, e di që ki nevoj më shprej, musë shprej, a më qështo. Po jo mërë e burë se sosh... E dibe, di jo valla, unë jam të kuptu ty. A më që të sajë pak. Hajtë se, menosh, edhe... Kështu nërveti, thujë. Mere pak, ja. Musë shprej. Dalim prej pici. Deni, jo. Hajde. Se, në qëtësot edhe pak. A të marë me pici gaj. Jo. Në qëtësot edhe pak. Edhe pas taj dollo me pimë ka një cigare. Ola, na folim edhe maherë, në që të cëtë. Oja, bëm për i nati, o mërë kina, folim e tije që dëshnija ka unë e krate. Për shka për me reagu ti qështu? Po jo mërë e burë, jo, po mune nuk bina nësi në provokimi, shembo tim, për desa o më fendon. Më thush, ka smos, e i qosi, i thush, shembo, mu që kjo për mbret? Që kjo për mbret, se së kominati, ku në dojet i shprej e përqim, ku në dojet i... Ti shpreje dashni. Më qofë se o që ashtu që jetë të thunë ajo, ma ka bu përinote ajo. Ma e ka bo, o mërgjim se e një mërën që tri javë, sot tri javë i këmë bo. Që këtë reagim të ndën e ka pritë, mos ja jip mundësien. Po jo mërë burë, jo, se përmaj vetë mundësien, vesh më ndalë me ndohë, o burë, ndalë vesh me ndohë, mërgjimi më ka ofendu, se për të marë shembo ti, mësja me ti, ka ofendu a ne i kënej, une ku më kohën vesh këtu, mësja, si ne jep, shpe, jo, s'kom a ne, jo, s'kom kënej, okej, në flasë një kur duhet, vesh ndalë me ndohë, e, halo, me ndohë pak, me ndohë pak, që kjo përmjeni nati, me ndohë, se deri gje, jo që jem kohën lidhe, po kina nejtë në stop, bash, so qo përqim me botë mua betë. Rehi kokës fasë, thiri kokës pak. Ane, se... A përshë se dalin, a mu ti zban me... O, kështu si cile për të regon ftyrën e vetë, o burë. Unë i qiki jom, i keq i miru, burë qiki jom, une. E di, valla. E di, që bashkë qiki. Qiki jom. Hajde dalin me ashtë kalin cigare, e së pak. Jo, përshë du se e boj... E gjë Allah, më si këshër, më së reago pak, më së reago. Jo, mre burë, për reagoj o burë. Se... Për reagoj o burë, se më bjenë provokim dikujna edhe me inati, shembo. Qofë se ka... Me inati o burë. Qofë se ka jo për një me që këtë qëllim, e ka arrita, përshë me qitë për vetë ti. Mren, tha, hajde me foli, thash, jo se kam me këflas. Okej? Tha, normal, sa ashtu të prit tjetre. Okej? E ka thonë ashtu si që kam kuptuon. Edhe kur më thu, në atë mënyrë, ashtu të prit tjetëri gjasme, me mu ke marru punë me gjithë dhe gjë, vesh ashtu të prit edhe tjetëri.